kur mediat e qeverisë u vënë në dispozicion të propagandës kundër interesave të publikut. Dhe ky është problemi më i madh, sepse mediat kur ka zgjedhje mund të mbështesin një palë ose një palë tjetër dhe s'ka asgjë, se cila mbështet atë që mendon që është më e mira. Por kur je përballë një dëmi ndaj publikut, nuk mund të mbash qendrim partiak. Ti do mbash qendrim profesional dhe qëndrim në pro të vërtetës, dhe sigurisht dhe pakat detarë, se nuk është tur të thuash, se ti do punosh që vëndu jytë të mos ketë shumë gjarë, mos ketë dëmet më dhatë, ti nivelli. Dhe mediat në vënd që të zgjidhin të bëheshin, të reshtoheshin me interesin e publikut, u reshtuan me interesin disa mediat e qeverisë, u reshtuan me qeverinë. Dhe që farë ndodhi, një njëri që denoncoi një ngjarje, një viktim të krimit në zyrën e policisë shtetit që nuk ka ndodhur kur në historinë e botës, nuk ka banda kriminale që kanë bërë të kur, as më të mëdhat që kanë bërë filma, se këto s'bëhen as filma. Pra, kjo, ndodhi kjo dhe ne dhe media, disa media bashkë në bashkëpunim me politikën dhe propagandë qeveritare, e amnistuan këtë ngjarje dhe dënuan atë që denoncoi. Kjo është një nga ngjarjet më të mërshme të media.